محمد إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، أما بعد. Fillimisht e falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për të mirat që na i ka dhonë. E ndër më të mirat është se na ka udhëzuar dhe na ka drejtuar në rrugën e Allahut azza wa xal, rrugë e cila na mundson të arrijmë deri te xhenneti i përhershëm. Salatet edhe selamet ja dërgojmë Muhammed Mustafas, vulës së pejgamberisë, pejgamberit i cili do të hyjë parë në xhennet dhe ka qenë i fundit për pejgamberëve. Dhe neve na ka bërë Allahu azza wa xal që të jemi pasues dhe umeti i tij, që është një privilegj dhe një mirësi që nuk e kanë pas njerëzit para neve. Po ashtu këto salate dhe këto selam ja dërgojmë familjes së tij të pasër, shokëve të tij besnik dhe atyre që ndjekin dhe hapurojnë pas hapave të pejgamberit dhe shokëve të pejgamberit deri në ditën e kiametit. Para se të filloj me temën dhe fjalë që do të që i kam parasysh t'i them, unë tregova në dersin e kaluam se pas ligjëratës, domethënë kemi edhe një hapësirë të shkurtër domethënë për pyetje dhe përgjigje. Domethënë parashtrimi i pyetjeve mund bëhet edhe gojërisht, mund bëhet edhe me shkrim. Kështu që secili e zgjedh mënyrën e vet. Tema rreth të cilës do të mundohem të them disa fjalë në këtë hapësirë dhe në këtë kohë të shkurtër, bëhet fjalë për Kur'anin. Si mrekullia Allahut Azza wa Xal, pasi që muaj Ramazanit është muaj Kur'anit. Dhe prej specifikave dhe veçorive të këtij muajit, ashtu sikur se thot Allahu në Kur'an, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda." Nëse doni me ditë peshën dhe vlerën e muajit të Ramazanit, Allahu prej 12 muajve e ka zgjedhë muajin e Ramazanit në zbritjen e Kur'anit. E çka është Kur'ani? Huda linnasi wa bayyinati min al-huda. Është element, është fjala e Allahut që e udhëzon njeriu. Dhe është sharrim për problemet me të cilat njeriu ballafaqohet në jetën e tij. Allahu azza wa jall në kohën e pejgamberit alayhis salam ka zbrit disa mrekulli, të cilat mrekulli kanë qenë dhe janë dhe disim për njerëzimin që të jenë mirënjohës dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Prej mrekullive që Allahu i ka zbrit në kone për nga mbet al-Islam, disa për tyre kanë qenë dhe i kanë përjetu vetëm ata që kanë jetu me për nga mbet al-Islam, si kurse ardhja për nga mbet al-Islam. Ardhjën e për nga mbet al-Islam, njerëzit që kanë jetu në kone për nga mbet, ata e kanë pa për nga mbet al-Islam dhe i kanë dëgju fjalët e pejgamberit nga goja e pejgamberit alayhis salam. Mirë po ne e besojmë ardhin e pejgamberit alayhis salam pa e pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Disa prej mrekullive, sikur se është çarja e hanës, ata që kanë qenë pranime pejgamberin, edhe kjo një ka qenë prej mrekullive që Allahu ja ka dhonë Muhammed alayhis salam, që me i vetëdisu njerëzit se atë që e thot pejgamberi nuk janë fjalë të kota dhe nuk janë fjalë tina, por janë fjalët e Allahut azza wa xal, ka qenë një prej mrekullive që ata e kanë pa me sy. Kurse na e besojmë vetëm si informat, na ka ardhur nga goja e pejgamberit alayhiselam dhe është transmetuar gjenerat pas gjenerate deri në kohën tonë, na e besojmë hiç pa e pa. Dhe kështu që disa prej mrekullive janë vetëm për kohën kur kanë jetuar njerëzit me pejgamberin alayhiselam. E disa prej mrekullive janë të vazhdueshme deri në ditën e kiametit, deri para se të ndodhë dita e kiametit, ashtu sikur se ka thonë pejgamberi alayhiselam, para se të ndodhë dita e kiametit do të ndodhin dy sene madhështore. E para, Allahu do ta ngrit Kur'anin, do ta ngrit Kur'anin nga gjoksat e njerëzve, dhe e dyta do të shkatërrohet çabia. Këto janë dy prej alameteve që do të ndodhin para se më ndodhë dita e kiametit. Domethënë, prej mrekullive që ka fillu dhe është zbrit në kohën e pejgamberit alayhiselam dhe vazhdon kjo mrekulli që ta përjetoj njerëzit dhe ta shofin me sytë të tyre, është Kur'ani azimushan, është Kur'ani i madhruar, është fjala e Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë, Kur'ani është libër i Allahut, është fjala e Allahut, dhe shumë ajete dhe shumë hadithe përmenden në ligjëratat e ndryshme se shpërblimi i leximit të Kur'anit është shumë i madh.
Sikur se ka thonë pejgamber alayhiselam, lexoni Kur'anin, se leximi i Kur'anit është ndërmjetësim për juve në ditën e kiametit. Në një hadith tjetër thot pejgamberi alayhiselam, lexoni surën Bekare edhe surën Ali Imran, që i ka quajtur dy lule. I ka quajtur lule Zahrawaini. Ka thonë pejgamberi ikra'u az-Zahrawaini. Do të lexoni surën Bekare edhe surën Ali Imran, nga se këto dy sure në ditën e kiametit njeriu do t'i vinë sikurse mjegulla. Dhe thot lexoni Kur'anin, se leximi i Kur'anit është shefat. Në një hadith tjetër thot pejgamberi alayhiselam, thot lexoni Kur'anin se për çdo harf, për çdo shkronjë që ju e lexoni, ka nga një shpërblim. E shpërblimi rritet prej 10 deri në 700. Thot pejgamberi alayhiselam, nuk po tham elif lam mim është një shkronjë, po elifun është një shkronjë, lamun është një shkronjë, mimun është një shkronjë. 30 sevape i kin 3 shkronja. Kurse në disa hadithe tjera thot pejgamberi alayhiselam, në ditën e kiametit do të thritet njeriu dhe do t'i thuhet, lexon nga Kur'ani që din. Dhe do të fillon njeriu të lexon Kur'an, dhe derexhat që do t'i fiton në xhenet do të jetë deri në ajetin e fundit që ka lexuar. Me fjalë tjera, atë sa din ti Kur'an përmendsh në këtë dunjo, në ditën e kiametit do të ngritesh në derexha dhe shkallët e xhenetit. Bëhet fjalë, këto hadithe bëjnë fjalë domethënë për leximin e Kur'anit. Mirë, po na nuk do të flasim për vlerën e leximit të Kur'anit, por do të flasim për vlerën e kuptimit të fjalës së Allahut Azza wa Jall. Kto është poenta? Nga se sikur Allahu ta kishte zbrit Kur'anin vetëm për me lexuar Kur'anin, atëherë do të kishte qenë kot e zbritjes së Kur'anit. Shumë për njerëzve e lexojnë Kur'anin, mirë, por nuk e kuptojnë Kur'anin. Mirë, atëherë çka përfitojmë nga leximi i Kur'anit? A thu vallë, Zoti e ka zbrit Kur'anin vetëm ta lexojmë e mos ta kuptojmë? A thu vallë, Zoti e ka zbrit Kur'anin që ta lexojmë në namazet tona, ti lexojmë ditën e Ramazanit, edhe as pak mos përfitojmë? Atëherë çfarë është dobia? Atëherë pse lodhemi? Atëherë nuk ka kuptim feja. Atëherë nuk ka kuptim ardhje Kur'anit. Prandaj dietarët kanë thonë, qëllimi i zbritjes së Kur'anit, qëllimi i zbritjes së Kur'anit, qëllimi final, poenta, urtësia e zbritjes së Kur'anit nuk ka vetëm me lexu Kur'anin dhe me shpresu sevape. Nga se zemra jote atëherë nuk ushqehet me asgjë. Atëherë zemra jote është e zbrast, por qëllimi i zbritjes së Kur'anit është që ne ta kuptojmë Kur'anin, që ne ta kuptojmë Kur'anin dhe pas kuptimit të Kur'anit na veprojmë atë që e kemi kuptuar. Për kët Allahu ka zbrit disa ajete për me na i bë të qartë se ardhja e Kur'anit ka ardhur për që na me kuptu Kur'anin. Allahu në Kur'an thotë kështu: Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. A doni me ditë se kush janë muslimanë kvalitet? A doni me ditë se kush janë muslimanë original? A doni me ditë se kush janë muslimanë dhe besimtarët për nime? Allahu thotë kështu: besimtarët për nime dhe kvalitet janë ata që kur përmendet Allahu rënqethën zemrët e tyre. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Dhe kur të lexohen fjalët e Allahut, ushtohet imani. Dhe kur të lexohen fjalët e Allahut, ushtohet imani. Dhe këta njerëz, dhe këta besimtar i mbështeten vetëm Allahut. Parashtrohet pyetje: a thu vallë, ka mundësi që të shtohet imani dikujna, që të rritet drita e imanit të dikush në zemrën e tij pa i kuptuar fjalët e Allahut? Jo. Gjundub ibn Abdullah ka qenë njëri prej sahabeve, ka qenë i ri. Thot, duke qenë i ri, e shoqërojsha pejgamberin alayhiselam dhe nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e mësova besimin, e mësova se si duhet me besu Allahun, e mësova se si duhet me adhuru Allahun azza wa jall para se ta mësoj Kur'anin. E thot, kur e mësova Kur'anin, atëherë e rrita besimin tën, atëherë e rrita imanin tën. Domethën, rritja e besimit nuk ka mundësi me qenë vetëm nga leximi i Kur'anit. Nuk ka dyshim se vetëm leximi i Kur'anit është bereqet. Mirë, po arritja e efektit nga leximi i Kur'anit bëhet në momentin kur ne i kuptojmë fjalët e Allahut Azza wa Jall. Allahu në Kur'an, në surën Sad, thot: Kitabun anzalnahu ilayk
mubarak liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Thot nati ta kina zbrit Kur'anin, nata kina zbrit Kur'anin që është i bereqetshëm, që ju të meditoni në fjalët e Allahut azza wa jalla. Çka do të thonë me meditu, me mendu rreth fjalëve të Allahut. A thu vall pse Allahu e ka zbrit këtë ajet? A thu vall çka ka dashur Allahu neve me na tregu me këtë ajet? A thu vall çka don Allahu me na urdhëron neve? Edhe Zotën Allahun kur i çorton njerëzit i qërton në këtë formë dhe në këtë kontekst, thot, e thela jetë dëbëru në lë Kur'an, e ma ala kulubihim e këfaluha. Valë, pse njerëzit nuk mendojnë në fjallë të Allah të zëvajgjel? Sa prej hafizave kemi të Kur'anit që janë, që nuk janë Arab, mirë po nuk din, nuk kuptojnë asgjën nga Kur'ani, atër qëfar është efekti, atër qëfar është lodhja, atër qëfar është bereqeti, prandaj ne do t'i përmendim vetëm disa prej pikave që duhet ta kemi parasysh, do më thonë, gjatë leximit të Kuranit, sidomos rinia ku janë gjendja ato të mësojnë gjuhë të ndryshme dhe gjuhë të huja, mirë po kur është në pyetje mësimi i gjuhës arabe, gjithmonë mundohen të arsyetojnë dhe të thonë se ne nuk kemi mundësi të mësojmë gjuhën arabe. Edhe pse Kurani për fat mirë, dhe kjo është një begati prej begative të Allahut, Kurani është përkthi në thujse në gjitha gjuhë tjera. Ai që don mi kuptu fjalët e Allahut subhanahu wa taala, qoft shqiptar, qoft rom, qoft bosnjak, qoft gjerman, qoft turk, gjithë e kanë të përkthyer, domethënë, për që u amundson atyre ti kuptojnë fjalët e Allahut azza wa jall. Allahu në Kur'an kur e përmend Kur'anin, në disa jete thotë se Allahu Kur'ani është i bereqetshëm. Në disa jete thot se Kurani është i mëshirëshëm, është rahme. Në disa jete Allahu thot se Kurani është shifa, është shërim. Në disa jete thot Allahu se Kurani është nur, është dritë. Në disa jete tregon se Kurani është udhëzim. E mirë, kur është bereqet Kurani? Kur është udhëzim Kurani? Kur është dritë Kurani? Kur është shifa Kurani? Kur është shërim Kurani? Kur është mëshirë Kurani? Që shpesh herë, ndoshta dikujt i ban vaki, e lexon Kur'anin mirë po nuk vren asgjë bereqet nga Kur'ani. E lexon Kur'anin mirë po asgjë nuk vren nga udhëzimi i Kur'anit. E lexon Kur'anin dhe aspak nuk vren dritë nga Kur'ani. E lexon Kur'anin dhe njëti dogot sikur me mos me pas lexu Kur'anin aspak. E Allahu në një ajet thot kështu: Inna anzalna ilayka al-Qur'ana mubaraka. O pejgamber, un ta kumzbrit ti Kur'anin. Çka është Kurani? Është i bereqetshëm. Li yadabbaru ayatihi. Që ju ti kuptoni fjalët e Kuranit, të meditoni në fjalët e Kuranit për ata që kanë mend. Thot një dietar, një komentator i Kuranit, thot Allahu me fjalë tjera don me na tregu kështu. O ti musliman, o ti besimtar, nëse don me përfitu prej bereqetit Kuranit, e ki kusht me kuptu Kuranin. Nëse don me përfitu prej udhëzimit të Kur'anit, e ke kusht me kuptu Kur'anin. Nëse don me përfitu prej nurit, prej dritës së Kur'anit, e ke kusht me kuptu fjalët e Allahut. Nëse don me përfitu prej shërimit Kur'anit, e ke kusht me kuptu fjalët e Allahut azza wa jalla. Dhe në mënyrë figurative, pejgamberi alayhis salam na tregon se çka është dallimi mes atij që e lexon Kur'anin dhe atij që nuk e lexon Kur'anin, dhe mes atij që e lexon Kur'anin me kuptim dhe mes atij që e lexon Kur'anin pa kuptim. Thot pejgamberi alayhis salam, to dallimi mes besimtarit që e lexon Kur'anin dhe besimtarit që nuk e lexon Kur'anin, na nuk themi se ata që e lexojnë Kur'anin pa kuptim janë jo besimtar. Por derisa ka thon pejgamberi alayhis salam se ka prej njerëzve që janë besimtar, mirë po e lexojnë Kur'anin pa kuptim. Thot pejgamberi alayhis salam kështu. Thot ai që e lexon Kur'anin duke e kuptuar Kur'anin dhe duke medituar në fjalët e Allahut azza wa xal, është sikurse një pemë që ka shije të mirë dhe ka aromë të mirë. Besimtari që e lexon Kur'anin dhe i kupton fjalët e Allahut, e din se çka është duke lexuar. E din se çka është duke lexuar nga fjalët e Allahut. Është njëjtë sikurse një pemë që ka shije të mirë dhe ka aromë të mirë. Kurse besimtari i cili nuk e lexon Kur'anin, ose besimtari që e lexon Kur'anin mirë po nuk e kupton Kur'anin, është sikurse hurma. Hurma, a ka erë? Nuk ka erë. A ka shije të mirë? Ka shije të mirë. Besimtar mundesh me qenë, mirë po mundesh me qenë pa aromë, pa erë.
E kur bësh me aromë, kur bësh me erë, atëherë kur ti e lexon Kur'anin dhe mundohesh ti kuptosh fjalët e Allahut Azza wa Xal dhe kur ti i kupton fjalët e Allahut, deshte apo nuk deshte, ti ke me vepru sipas fjalëve të Allahut Azza wa Xal. Po ashtu, nga bereqetet e Kur'anit, Allahu në Kur'an thot: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwa." Ai që e lexon Kur'anin dhe e kupton Kur'anin, thot Allahu Azza wa Xal, Kur'ani për te do të jetë udhëzim në gjitha punët e jetës. Në gjitha veprat e jetës ai është i plot. Namazin e tij është i plot, nagjërimin e tij është i plot, në fjalët e tina është i plot. Kur mendon ai është i plot dhe çdo vepër që ai e bën është i plot. E nëse në këtë dunjo, në këtë botë, ti mundohesh të furnizohesh nga fjalët e Allahut, edhe mundohesh të kuptosh fjalët e Allahut Azza wa Xal, Allahu me automatizëm do të bën i drejtë në fjalë, do të bën të drejtë në mendim dhe do të bën të drejtë në veprim. E nëse në këtë dunjo je i plot, atëherë shpresohet një vend për të cilët Allahu Azza wa Xal thot se atë vend do të arrin vetëm ata që janë të devotshëm. E nuk ka mundësi me qenë të devotshëm kuptimin e plot fjalës nëse nuk i kuptojmë fjalët e Allahut Azza wa Xal. E dyta, pse japmi çështë rëndësi edhe pse i stërmadhojmë ndoshta fjalët kur është mbytje kuptimi i fjalëve të Allahut Azza wa Xal? Dietarët kanë thonë se zemra e njeriut e ka një boshllëk, e ka një zbrastir, që ajo zbrastir nuk ka mundësi më u plotësu përveç se me kuptimin e plot fjalës me Allahut Azza wa Xal. Në zemrën e njeriut është një nevojë e cila nevojë nuk ka mundësi më u plotësu përveç se me kuptimin e fjalëve të Allahut Azza wa Xal. Në zemrën e njeriut është një fukarallëk. Është një fukarallëk që ky fukarallëk nuk mund të mbulohet dhe të largohet përveç se me kuptimin e fjalëve të Allahut Azza wa Xal. Allahu në Kur'an thot kështu: "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi s-suduri wa rahmatun lil mu'minin." Përgjigje për këtë që e tham është fjala e Allahut Azza wa Xal. Thot kështu: "O ju njerëz, ju ka ardhur një këshill, ju ka ardhur një Kur'an, ju ka ardhur një libër, maw'izatun min rabbikum, është këshill prej Allahut Azza wa Xal. E çfarë është kjo këshilla? Është shifaa'un lima fi s-sudur. Është shërim, është ilaçi më i mirë për atë që keni në gjoksin e juve. Wa rahmatun lil mu'minin. Dhe është mëshirë për kënd, është mëshirë për besimtarët." Do më thonë, kur arjet ky shifa, kur arjet ky shërim, dhe kur arjet kjo mëshirë nga Allah Azza wa Xal, në momentin kur ne mundohemi t'i kuptojmë fjalët e Allahut Azza wa Xal. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an zbriti një ajet kur'anor për sahabët. Mirë po, nuk është i dedikum vetëm për sahabët, por më shumë ndoshta është i dedikum për neve, si besimtarë që jetojmë në shekullin e 14 pas hijretit të pejgamberit alayhis salam. Allahu në Kur'an thotë kështu: "Alam ya'ni lil ladhina an takhsha qulubuhum li dhikrillah wama nazala min al haqq." A nuk është koha që të frigohen zemrat atyre që kanë dhënë shahadet? Të frigohen, të rënqethen zemrat e tyre që kanë thonë amantu billah, që kanë thonë se unë i besoj Allahut Azza wa Xal, dhe të rënqethen zemrat e tyre kur përmendet fjala e Allahut Azza wa Xal. Thot Muhammed ibn Ka'b rahmetullahi alayh, thot ky ajet ka zbrit për sahabit, për shokët e pejgamberit alayhis salam. Shokët e pejgamberit alayhis salam kur kanë qenë periudhën e Mekës nuk kanë qenë të pasur, kanë pas probleme, kanë pas telashe, kanë pas zullum prej mushrikëve të Mekës. Dhe ky zullum dhe kjo shtypje i kanë nxit ata që më shumë të jenë të lidhur me fjalët e Allahut, të jenë të lidhur më shumë për Kur'anin, të jenë të lidhur më shumë për nasihatet e Kur'anit. Mirë po, kur ata banën hijret prej Mekës në Medinë, dhe në Medinë mo nuk e kishin atë telashe, në Medinë filluan të përjetojnë të mirat dhe begatit e Allahut Azza wa Xal, sikur se ata filluan të largohen nga fjalët e Allahut dhe këshillat e Zotit. Kështu është rreni, kështu është rregulli, kështu është natyra e njeriu. Njeriu kur
kur i kanë disponim të mirat e Allahut, begatit e Allahut, ai sikur se e ndin vete se nuk ka nevoj për këshillat e Allahut azza wa xal. Edhe njëta ndodhi me sahabit, me shokët e pejgamberit alayhis salam. E Zoti zbriti një ajet nga qielli dhe tha: O ju njerëz, a nuk është koha që ju të keni frikë nga fjalët e Allahut? A nuk është koha që zemrat e juve të rënqethen nga fjalët e Allahut azza wa xal? Muhammed ibn Ka'b i thot: Ky ajet ka zbrit për sahabit, për shokët e pejgamberit alayhis salam. E çka bëhet fjalë për neve që shumica prej neve nuk din të lexojnë Kur'an? Ata kanë ditë të lexojnë Kur'an. Ata i kanë kuptu fjalët e Allahut azza wa xal. Ata nuk kanë qenë musliman vetëm kohën e Ramazanit. Ata kanë qenë të lidhur me pejgamberin alayhis salam. Mirë po, me ardhmën e tyre në Medinë, ata filluan të distancohen sadopak nga fjalët e Allahut azza wa xal. Allahu apostafat zbritja ajet për ata. E mirë, për neve çfarë ajeti duhet zbrit? Kur ne nuk e dim të lexojmë, kur ne nuk dim të lexojmë Kur'anin. Kur ne jemi rahat kur ne nuk e lexojmë Kur'anin, kur ne nuk e kuptojmë Kur'anin. Edhe me as pak mare fillojmë edhe mundohemi të flasim për dinin e Allahut, a në realitet nuk din dy shkronja mi lexu për Kur'an. Mundohet me t'i drejtu çështjet e fesë, a nëse i thu lexojmë elhamdulillahi rabbil alamin, Fatiha prej fillim deri në fund, në 7 ajete, ndoshta është supozim, mirë po unë kisha thonë amton, gjdo ajet ndoshta mas paku, një gabim e ban. E mirë, qëfar ajeti duhet me zbitë Allahu për neve? Atëherë mirë, që shërujmë imanin ton? Që shërujmë besimin ton? Që shërujmë udhëzimin ton? Atëherë na, me qka krenohemi? Atëherë na, me qka mburemi? Atëherë na, me shka e rujmë fejen tonë, me shka e furnizojmë fejen tonë? Nëse nuk e furnizojmë me fjalë të Allahut azza wa xal, atëherë qysh furnizohet feja Allahut azza wa xal? Thot pejgamberi alayhis salam, thot taraktu fikum shay'ain, i kam lanë për juve dy sende, që ju nëse kapeni për ta, sikur se thot pejgamberi alayhis salam, që nëse ju nuk kapeni për ta, atëherë feja të ju nuk mbetet asgjë. Thot i kam lanë dy sene, e kam lanë fjalën e Allahut, e kam lanë Kur'anin, edhe e kam lanë udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kapja për Kur'anin nuk ka mundësi me u arrit nëse ne nuk i kuptojmë fjalët e Allahut azza wa xal. Dhe e treta që duhet ta kuptojmë seriozisht, kuptimin e fjalëve të Allahut azza wa xal, është se në kret ajetet kur Allahu tregon për Kur'anin, nuk i qorton pëse ata nuk i lexojnë Kur'anin, por i qorton ata që nuk meditojnë dhe nuk mendojnë rreth fjalëve të Allahut azza wa xal. Në surën Hashr Allahu në Kur'an thot: "Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khashyati Allah." Allahu në Kur'an thot kështu: "Sikur un ta zbriti Kur'anin mbi kodër, sikur un t'ja zbriti Kur'anin kodrës, kishim e pa kodrën të qarë nga friga prej Allahut azza wa xal." Imam Kurtubiu, një prej mufesirave, një prej komentatorëve të Kur'anit, thot kështu: "Me këtë ajet Allahu don me na i bë me dije neve se sikur kodra të ketë logjik, ashtu sikur se ne kemi logjik, kodra kishte më u qarë për gjysë." Dhe me këtë ajet Allahu don me na i bë me dije se asnjëni prej njerëzve, qoft arab, qoft turk, qoft i Pakistanit, qoft rom, ose i ndonjë nacionaliteti tjetër, nuk ka arsye me thonë se unë nuk jam arab dhe nuk muj me kuptu Kur'anin. Por derisa Allahu të ka dhonë logjik, të shëndosh dhe të ka dhonë mendje, me të cilën mendje mund të arish derin kuptimin e fjalës Allahut azza wa xal, nuk i drejt me thonë vallahi unë nuk e unë lexoj elhamin, ama nuk e di çfarë kuptimi ka. Nuk ka arsye. A dini pse nuk ka arsye? Se sot njerëzit për me arrit qëllimin e tij personal dhe interesin e tij personal, mundohet me mësu edhe gjuhën kineze. A kemi argument për ta? Po, kemi argument. Në kohën e fundit është hap via tregtare mes neve edhe Kinës. Është hap via tregtare mes neve dhe Turqisë. Njerëzit janë imponuar të mësojnë gjuhën kineze. Për çka? Gjuhën kineze, që kur i ndëgjon fjalë kineze, dokot sikur se një tepsi me gjuhën tamton, edhe ato zona dokon fjalë. Apo
ashtu është gjuha kineze. Mirë po shqiptart, shqiptart e vendit ton, edhe vendeve tjera, për interes personal, i është imponu me mësu gjuhën kineze. Pse? Për pasurinë e tina, për interes tina, është imponu, i është imponu me mësu gjuhën turke, për vetë se, për shkak se i lidh interesi, për shkak se i lidh tregtia. E mirë, mirë, atëherë na, me shprehjen ton, me punën ton, na tregojmë se na kur një farë interesi nuk kemi për Kur'anit. A dini pse? Pse na nuk dim asgjë për Kur'anit. Kjo është argument. Argument pse na nuk dim asgjë nga Kur'ani dhe nuk kuptojmë asgjë nga Kur'ani është argument i gjallë. Është argument i gjallë pse na nuk dim asgjë nga Kur'ani dhe na me fjalë tjera i thojmë çdo kujna se ne nuk kemi asnjë farë interesi për Kur'anin. Vallahi me pa me kanë që e ndim interesin nga Kur'ani, sikur që e ndim interesin nga tregtia jon, çdo njoni kishte me fol gjuhën arabe. Çdo njoni kishte me fol gjuhën arabe. Dikush mundet me thonë, po hoç tash, na nuk më mësu këtë Kur'anin, këtë gjuhën arabe. Na nuk po thojmë se duhet me mësu gjuhën arabe. Por spaku, kur i lexon disa ajete që i dim përmendsh, elhamdulillah, tash Kur'ani ka domethënë gjuhë të ndryshme. Ka në gjuhën shqipe, në gjuhën, çfarë do gjuhë? Spaku fati janë që ti e lexon. Nëse nuk din më shumë se fatja prej Kur'anit, spaku fati janë kur ti e lexon me ditë se çka je duke thon, elhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Çka më thon ne? Maliki yawmiddin, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, inna a'tayna kal-kawthar. Çka je duke thon? Spaku këtë sure, domethën kemi parasysh ti mësojmë në kuptimin e gjuhës tonë, që kur të falmi namaz, spaku të dim se çka jemi duke thonë. Prandaj një djetar i vjetër thot kështu: a është më mirë, me lexu krejt Kur'anin prej në Fatiha e deri te ajeti i fundit ku leudhu bi rabbin nas, apo më mirë është me lexu vetëm një ajet edhe me kuptu qatë ajet? Dikush mundet me thonë, hoç, po me lexu krejt ajetet prej në Fatiha deri në fund është ma sevap. Na nuk po folmi për sevap tash. Na nuk po folmi për sevap, po folmi për ma efektive dhe po folmi për urtësinë e zbritjes së Kur'anit, për mi arrit qëllimin pse Zoti e ka zbrit Kur'anin. Na për këtë po folmi, s'po folmi për sevap, se njeriu nëse vazhdimisht lexon Kur'an edhe nuk kupton, ka mundësi edhe me deviju, ka mundësi që ai mos me ditë se ku Allahu e ndalon dhe ku Allahu e lejon. Prandaj një prej dietarëve El Axhuri thot, një prej djetarve të vjetër thot, kush don me dit dhe kush don me mat musliman lëkin e vet, leta hap Kur'anin dhe leta lexon. Dhe Kur'ani është pasqyr, është pasqyr, sikur se pasqyrën kur ti e merë para se me dalë të shpia, e merë pasqyrën drejtohesh edhe pastaj del prej shpies. Edhe Kur'ani është njët pasqyr. Kush don me dit se sa vlenë si musliman, sa peshon si musliman, sa është devotshmëria e ti si musliman, sa është imani ti dhe sa është islami ti, leti lexon ajetet e Kur'anit dhe në çdo ajet ai mundet me pa vete. Në çdo ajet ai mundet me pa vete. Kështu do të thonë dietarët e vjetër dhe sahabit dhe shokët e pejgamberit alayhissalam e kanë trajtuar Kur'anin. Thuhet se Omer radiallahu anhu e ka mësuar surën Bekare 9 vjet. E ka mësuar surën Bekare 9 vjet. A thu vallë, Ebu Bekri, a nuk ka pas mundësi me mësu surën Bekare për një muj? Po i ka zgjat 9 vjet, thot Ebu Bekri, thot 10 ajetet e para kur i kam lexu, i kam kuptu mirë. Dhe kur i kam kuptu mirë, jam mundu t'i zbatoj dhe nuk kam kalun 10 ajetet tjera për deri sa i kam zbatu 10 parat. Kurse sot na shofim hafëzlar, e mëson hivzin për një vjetë. 600 faqe i mëson për një vjet. Të mësohet Kur'ani në mënyrë mekanike është shumë lehtë. Mirë po të kuptohet Kur'ani edhe të zbatohet Kur'ani, kjo është puna më e rëndë. Ashtu si kështë thot Ibni Abasi, thot kam pa prej njerëzve që e kanë lexu Kur'anin prej Fatihas e deri te kulodhu bi rabbin nas, nuk ka bën asnjë gabim, mirë po fjala e Allahut nga ai nuk del, nuk e kalon fytin. Nuk mërin zemë, derin zemër, por prej gojës derin fyt. Në shohim sot njërës që i din fjallët Allah, i din përmenç, din të lexon Kur'anin ka e prapa,
Dhe më thonë faqën prejnë fillim, nuk e thotë prejnë fillim, po e thotë prejnë fond. Mirë, po me i thonë, komentoma një ajet të Kurani nuk de. Atër çka është pojnëta? Atër çka është lodhja? Atër çka është qëllimi i zbritjes e Kuranit? Qëllimi i zbritjes e Kuranit nuk është ma me uknaq me ledzimin e Kuranit dhe me në udoksi muzik. Si kurse maherët shqiptartë i ndëgjëshin kajkat e Ibrahim Tatlisesit edhe uknaq një që pa i kuptu. Në nuk duhet me trajtu Kuranin në këtë formë, në këtë mënyrë. Vetëm me u knaq kur e ndëgjon. Ash fakt se fjala e Allahut knaq edhe pse nuk e kupton. Mirë, po nuk ja ke arritë qëllimin. Nuk e mrin cakun ku Allah do të thon thret në thret atë. Do të thon qëllimi i zbritjes së Kuranit, sidomos në këtë ditë e Ramazanit, nëse nuk kemi mundësi me lexu gjithë Kuranin, nëse nuk kemi mundësi gjithë Kuranin, spaku u ju porosit, spaku surrat që i dini përmend, spaku atyre t'ja dini kuptimin. Spaku në elhamdulillahi rabbil alemin të meditoni dhe të mendoni rrëth ajetit kuranor. Rrëth që t'ja ajetit. Vëllahi thot një djetar, Ibn Tejmije, rahmetullahi alej, thot me marë një ajet, edhe me meditu dhe me mendu rrëth ajetit, për ty më është më e dobishme se me lexu krejt Kuranin pa e kuptu as pak. Lodhësh, edhe pastaj 19 muaj tjerë ti nuk e lexon Kur'anin. Leximi i Kur'anit nuk është neve me na lodh. Leximi i Kur'anit është që ne me u kënaq kur e lexojmë Kur'anin. E kur kënaqemi kur e lexojmë Kur'anin, atëherë kur i kuptojmë fjalët e Allahut Azza wa Xal. Dhe për fund, për me kuptu dhe për me ditë se sa jemi të mirë dhe çfarë raporti kemi ne me Allahun Azza wa Xal, kur është mbytyje leximi i Kur'anit, thot pejgamberi alayhis salam, khayrukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Nëse don me di çdo njëri se sa është i mirë te Allahu Azza wa Xal, thot pejgamberi alayhis salam, më i miri prej jush është ai cili e mëson Kur'anin, e lexon Kur'anin, e kupton Kur'anin, vepron me Kur'anin dhe u mëson të tjerë. Çdo kush që i ka këto cilësi, lum për atë. E ai që nuk i ka këto cilësi, mjer për atë. Duke fillu prej vetes. Nëse don me ditë se sa je i mirë te Allahu Azza wa Xal, nëse e ke këtë kriter që e ka vendu pejgamberi alayhis salam, lum për ti. Vazhdo, inshallah vazhdon deri në vdekje. E nëse nuk e ke këtë cilësi, atëherë në këto ditë e Ramazanit, lut Allahun Azza wa Xal që prej tashmit, prej sotit, të fillosh, domethën kur i lexon ajetet e Kur'anit, mos mendosh vetëm me i dalin në fund edhe mja bë duan edhe unë sosa punën. Nuk është qëllimi i Kur'anit që në ditë e Ramazanit ta bëjmë një hatë më sa më shpejt. Ta bëjmë hatmën sa më shpejt deri në ditë e fundit, t'ja bëjmë hatmën, ta mshëli Kur'anin, ta shtinë në kese edhe deri në Ramazanin tjetër unë s'kam punë me Kur'anin. Vallaj nuk e ka zbrit Allahu Kur'anin për këtë. Allahu nuk e ka zbrit Kur'anin që na vetëm në ditë e Ramazanit ta lexojmë Kur'anin, t'ja bëjmë hatmën dhe të përfundojmë me leximin e Kur'anit, por për leximin e Kur'anit që ne të përfitojmë dhe të furnizohemi edhe të thithim nga të mirat e Kur'anit, ku ne e lexojmë Kur'anin, e kuptojmë Kur'anin dhe veprojmë me Kur'an. E kulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu والغفور الرحيم نسه نو كاني بيتيه بو اورنا بو كشتو Leximi i Kur'anit në gjuhën arabe, kjo është Kur'an. Leximi i Kur'anit në gjuhën arabe, kjo është Kur'an. Dhe për këtë ki sevape. Për çdo shkronjë që e lexon e ki ka 10 sevape. Kurse leximi i Kur'anit në përkthim, në çdo shkronjë nuk i ki 10 sevape. Tash, leximi i ajeteve të Kur'anit është mirë, domethënë që ato çka i din ti përmend, ose ato që ka i lexon, spaku nëse e ke bo plan mi lexu 20 faqe, ma mi lexoj 5 faqe, mirë po lexoj me kuptim për më arrit atë efektin edhe për më arrit atë balancin. Po kjo është vlera, dhe më ajë që i lexon surën i khlas 3 her, vlera e surës i khlas peshon të Allahu sa 1/3 e Kur'anit. Vlera e surës Ikhlas është sa 1/3 e Kur'anit. Mirë,
A do me thonë se ai që i lexon një herë surën e Ikhlas është një sikur se ai që i lexon 200 faqe Kur'an? Jo. Nuk ka mundësi. Sa atëherë nuk ka kuptim. Atëherë pse Zoti, atëherë pse pejgamberi sa më ka thonë për çdo shkronjë ka 10 sevape. Vlera si vlerë, pesha si peshë, domethënë e ka peshën e 1/3 së Kur'anit. Mirë po sevapi jo. Te sevapi është diçka tjetër. Sevapi është diçka tjetër. Ai që i lexon surën e Ikhlas dhe ai që i lexon 200 faqet e Kur'anit ose 1/3 e Kur'anit. Se surën e Ikhlas nuk përmend. Po. Po. Leximi i Kur'anit pa marr parasysh a bëhet përmend, a bëhet prej Kur'anit është e njëjtë. Mirë po, dallimi është vetëm ditën e kiametit. Ai që din përmend nga Kur'ani, Zoti do t'i thotë filloja lexon nga Kur'ani dhe vendi jot lart është aty ku përfundon ti. Mund ai që e din surën Fatiha për shembull, 7 ajete, do të përfundon te ulet dalin amin. A ai që fillon me Fatihan dhe përfundon me kulaudhu bi rabbin nas, ai do të mrinë domethënë drejën më të madhe. Sikur se thot pejgamberi sa, hafizllart e Kur'anit, hafizllart e Kur'anit kur dalin nga vorët e tyre, do të vjen një melek dhe do t'i thot un jam Kur'ani, jam shoku jot. Dhe do t'i vendohet një punor në krye dhe do të dallohet për gjithë njerëzit. Po përkthimi është pjesë e tefsirit. Përkthimi i Kur'anit është pjesë e nxjerrur nga komenti. A e keni qartë? Nëse ki mundësi me lexu tefsirin, kjo është febi havonime, kjo është mirë e më mirë. Por nëse nuk ki mundësi, atëherë lexon vetëm përkthimin. Por qëllimi është që kur ti lexon Kur'anin, të mendosh rreth ajetit. Ktu është poenta. Jo vetëm me e kaluar. Sikur se thuhet për pejgamberin alayhisalam, thuhet se një natë është shtrin në shpinë edhe ka lexuar ajetin inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab. Disa thonë se është kthim nën në djath, disa thonë se është shtrin në shpinë edhe ka lexuar këto ajete në krijimin e qiellit edhe tokës dhe në ndryshimin e natës edhe ditës ka argumente për ata që kanë logjik. Domthonë e ka këshirë qilin për nga mbeja lisan dhe i ka lezu këto ajetet edhe ka menduru, edhe ka meditu rëth ajetet. Pytje tjetër, a ban me lezu Kur'an me pare? Cëli ajet? I fundit i Kur'anit kuleudhu bi rabbin nas, i fundit i surës Nas është kuleudhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min shari lwaswas il khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min el gjinneti wen nas. A? I fundit, kjo është. Shfar vendi ka? Është surë e Mekës. Kështu dhe më thonë. Surët e pjesës të fundit, gjuzit fundit Kur'anit, pre amma jetësa elun. Dhe më thonë gjuzi i fundit i Kur'anit thu se kret surët janë mekije, janë surët që kanë zbrit meki. Po edhe pse për këtë ka është një mos pajtim mes djetarve, disa kanë thonë se ka zbrit meke e disa kanë thonë se ka zbrit medine. Qëfar është argumenti i atyre që kanë thonë se ka zbrit meke dhe qëfar është argumenti i atyre që kanë thonë se ka zbrit medine? Argumenti atyre që se kanë thonë se ka zbrit meke është regula se kretë surët e shkurta kanë zbrit meke. Kuse argumenti atyre që thonë se ka zbrit medine është argumenti se pejgamberi alayhisalam ju e dini se i është bërë sehire. Edhe kër i është bërë sehire, pejgamberi alayhisalam është shtangu edhe ashtrin. Edhe ka orë Gjibril a.s. dhe ja ka zbrit surën Felek edhe surën Nas. Kjo ka ndodhë kur? Ka ndodhë Medine. Edhe këta kanë argument. Zbritja jetëve Kur'anit nuk është sikur se tash që e lexojmë Kur'anin.
Për shumë tash, është ajeti i parë, kur e hapin Kur'anin, është surja Fatiha, apo? Elhamdulillah, Rabbil Alamin. Mirë po, kur ka fillu zbritja e Kur'anit, ka fillu me Ikra bismi rabbike ledhi khalek. Nëse shofim Ikra bismi rabbike ledhi khalek si sure, është në fund të Kur'anit. Kështu ka qenë hikmeti dhe nevoja e njerëzve, dhe më thonë, gjatë zbritjes së Kur'anit. Mirë po, pas përfundimit të zbritjes së Kur'anit, kjo rënditje është si pas urdhit të Allah të zëvëgjër. Si pas urdhrit të Allah të zëvëgjër. Dhe më thonë, nuk është qështje i qtihadije, nuk është qështje, dhe më thonë, qka sahabët e kanë rëndit ashtu sikur se kanë dashtë ata. Mirë po, rënditja në këtë formë që na e tash e legjojmë si pas asaj që ka vendosë Allah të zëvëgjër. Dhe më thonë, zbritja e Kur'anit, procedura ka qenë në rënditje tjetër, kurse tash në këtë formë që ne e lexojmë, është dhe më thonë rënditje tjetër. Edhe kjo, edhe e para, edhe dyta, është si pas urdhve të Allah të zëvëgjë. Po. Inshallah, vetëm ju jetë se vapi. Ata që e lexojnë Kur'anin, pa e kuptu Kur'anin, ata kanë se vapë, ta nuk e diskutojnë. Ata kanë sevap. Mirë po, sevapi më i madh është atëherë kur lexohet Kur'ani me kuptim. Se thamë, qortimet në Kur'an, kur kanë ardhur, nuk kanë ardhur për ata që nuk e lexojnë Kur'anin, por qortimet kanë ardhur për ata që e lexojnë Kur'anin pa kuptim. Që e lexojnë Kur'anin pa kuptim. Ashtu sikur se thot pejgamberi alayhiselam për një fraksion të devijuar sikur se janë Havarixhët, thot ata e lexojnë Kur'anin në mënyrë të përpikt. E lexojnë Kur'anin në mënyrë të përpikt. E falin namazin më mirë se ju. Agjërojnë prej Ramazanit më shumë se ju. Mirë po, leximi i Kur'anit nuk kumrin më shumë se derisa të fitin. Dhe ata dalin prej feje sikur se del shigjeta prej strellës. Ashtu dalin, edhe pse e din këtë Kur'anin. Sa prej shijave edhe rafidive e lexojnë Kur'anin sa që kur i ndëgjon të mahnit. E lexojnë me rregull dhe me përpikshmëri sa që ti duket vetja shka. Kur e shef ata të lexu Kur'anin aq bukur dhe aq mirë, dhe aq me zonë të mirë sa që vetja duket shka. Mirë po, ato janë rafidi. Ata e akuzojnë Gjibrilin alayhiselam. Ata e akuzojnë pejgamberin alayhiselam. Ata e akuzojnë nanën e besimtarëve Aishën radhiyallahu anha. Mirë po, megjithatë ata lexojnë Kur'anin. Për atë thot pejgamberi alayhiselam, thot do të vinë disa njerëz prej umetit tim që Kur'anin do ta kenë artikull për shibledhje. Ta lexoj Kur'anin mirë çka s'pore. Ta lexoj Fatihën me zonë të mirë, ta lexoj Fatihën me zonë të mirë, edhe unë i marr 100 euro. Po. Po. A ki se vapë, dhe më thonë? Se vapën e ki ta manë. Nëse e ledzonë, pas ledzusit, e ledzonë, i shqiptonë edhe ti. Po. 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 Se vapën e ki njëtë. Thot për nga berë, alesam, thot, ledzusi i mirë i Kur'anit e ka një se vapë. Kurse ledzusi i cili me vështirësi e ledzonë i ka disa vapë. Mirë, po tash më starësjetojmë vetën, tash më thonë, unë qenë këmë në grupin e dytë, jo. Për ata që mundohet të mësonë Kur'anin, mirë po nuk ka mundësi. Mundohet e jep, maksimum në jep, mirë po nuk ka mundësi. Ma shumë me lezumë, ma mirë me lezumë. Për këta bëhat fjallë. Kurse për neve, sidomos për tritë, për nëzans, për student, për ata që janë gjenje me bëhat gjdo sen, për që më kur ashtë më pytje interesi, atërë edhe për këta, dhe më thonë, duhet që maksimumi me dhonë kur ashtë më pytje lezimi Kur'anit. Dikush tjetër? A banë me lexu Kur'anin me parë? Ha? A ta parashtrujnë e këtë pytje? A banë me lexu Kur'anin me parë? Mi a dhonë dikujnë atë 100 euro, se 50 euro, kusht i meshtë me thonë, edhe mi thonë lexu ma një jasin. Ose për shembo mi thonë, bëma një hadme për babën temë, ose për gjyqin, ose për nanën. Po, kështo. Qështja leximit të Kur'anit,
A ban me lezu Kur'anin për të vdekur apo nuk ban me lezu për të vdekur është çështje e diskutume. Gjumhuri ulemave, shumica ulemave, si kur që janë Ebu Hanifja, Imam Maliku, Imam Ahmedi, Ibn Kethiri, Ibn Kudamja, janë prej ulemave djetër. Kretë janë të mendimit se lezohet, lejohet të lezohet Kur'ani dhe këtë shpërblim t'ja dhurosh babës, mamës, mësusit, hoxës, shokut, fqijut, ose diku tjetër. E kini qartë, përveç Imam Shafiut, dhe më thonë që nuk e lejojnë, dhe më thonë të lezohet Kur'ani për të vdekur. Çështja tjetër, a banun e tash të marë Kur'anin edhe të lezoj hatme, edhe hatme të tishesën, e kanë 50 euro, kanë 100 euro. Bajat ose taze. Disa vende i kam klasifiku. Kam hatme taze, që i kam lezu tash, frik i kam lezu, edhe i kam të hatme që i kam lezu maherë, dhe atë i kam bajat. Hasha, kjo është vallahi tale me Kur'anin. Që për fat keq kemi ndëgju edhe kësi raste. Prej hoxalarve që e kam bo Kur'anin të rekti. E kam bo Kur'anin të rekti. Në këtë forë, e lexon Kur'anin edhe fillon me ishi. Kjo rëpsisht ndalohet me fejt. Nuk ka asni djetar nuk ka që thot se lejohet të lexohet Kur'anin me pare. Mirë, unë e lexoj Kur'anin. Edhe ja dhuroj dikun, i tham, e kum lexu Kur'anin dhe shpërblimin e Kur'anit ja kum dhuru babës tanë. Nuk e kum bo me qëllim për pare. Edhe ai thot, e di shka thot, masi te ki bo këtë mirë, unë prej dëshirës time, kam dëshirë, kam qëtë, me t'i dhonë 50 euro. A lejohet në këtë mënyrë? Po lejohet. Kështu lejohet. Ama ta lexoj Kur'anin me qëllim tre këtije, kjo e ndalume rëpsisht. Kjo është e ndalume rëpsisht. Ose shkon i thot, përse më lëhoqës, sa ma lexoni Jasin? Sa ma lexoni Fatja, sa ma lexoni Jasin, sa ma lexoni surën Kef, dhe më thonë, se cila surë e ka të shmimin e vetë, në u dhubile. Kjo është as në krishterizëm nuk kanë shkjet. Dikush tjetër? Edhe një sende me tonë. Ata që kanë vullnetë dhe kanë mundësijune, kanë pa prej gjallave dhe prej disave, brenda Ramazanit i lezonë për shumë 10 hatme. Brenda Ramazanit i lezonë 10 hatme dhe as pak dhe me tonë nuk ndinë lodhje. Kjo atë dhe me tonë prej shprehijes. Si kur se thuet për Imam Ebu Hanifën, thuet se kur ka hi kohë e Ramazanit. Ai për çdo ditë ka para Ramazanit për çdo ditë ka bë kanë hap në the. E kanë përmend dietar. Kurse kur ka hi Ramazani, për çdo ditë i ka bë ka dy hap. Për çdo ditë i ka bë ka dy hap. 24 orë. Kur e merr dhe e shikon për shemb çish ka mundësi mi lexu ka dy hap në ditë, kjo nuk ka shumë absurde. A di kur është absurde? Kur në 19 muaj nuk lexojnë Kur'anin. Kur na 19 muaj nuk lexojnë hiç se prek në Kur'an. Edhe kur vjen Ramazani, abe më kollaj na vjen me na i vendu një kodër në shpinë sesa me lexuni faqe. Po është realitet. Se ti nuk e ke shprehi leximin e Kur'anit, ama nëse ti vazhdimisht lexon Kur'an. Për shembull, për 5 minuta ti mundesh me lexu, për 5 minuta mundesh me lexu 20 faqe Kur'an. Se ti domethënë lexon shpejt. Edhe nuk është çudi që Imam Ebu Hanife rahmetullahi alej për çdo ditë ka boka dy hatme. Prandaj është mirë domethënë për ata që lexojnë Kur'an edhe nuk e kanë pengesë, është mirë që babës vet më adhuru domethënë sevapin e leximit të Kur'anit. Nuk pengon kur gjë. Sprish kur gjë. Ose nonës ose gjyshës ose dikujt tjetër, pa më parasysh. Mirë po, me bë Kur'anin me parë kjo është e ndaluar. Dikush tjetër? Kish problem. Nëse i ndëgjon fjalët e Allahut në gjuhën shqipe, që janë të nxjerrur nga komenti i fjalëve të Allahut, nuk e kit njëtin sevap sikurse me lexuar arabisht, mirë po kish problem, kish sevap. Nga se ti mundohesh me i kuptu fjalët e Allahut, mundohesh të arrish te qëllimi për cilin Allah e ka zbrit Kur'anin. Ai ke qartë, edhe për këtë ka problem.
mirë po nuk e ka të njëjtën shpërblim sikurse me lexhu gjuhën arab. Po, po. Ajo është më e mirë, po. Edhe unë tham, nëse e lexon vetëm gjuhën shqipe, nëse e lexon vetëm gjuhën shqipe, me qëllim për të kuptuar fjalët e Allahut, kjo është më mirë. Kjo është më mirë. Po. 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 Fjallin e Allah, ashtë. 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 Vetë faktët e këtë, dhe të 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 Jo, Ajo që përse duhet tako në vëmene, është qëllimi i Kuranit, arja Kuranit, po së përse për njëzim. Ashtë. Njëzija për të mëzut, duhet tako të edhe. Ashtë, pa dëshimë. Pra ndaj, duhet njëbë të mësi edhe. Ashtë. Që në të këtojë, në të rrëve të mësi, që shumë e jetë më barën të në këtë barën në atë se në gjëmë e pra të që jetë më dhe. Ashtë, ashtë. Do të ishte më ndryshe. Do të normal, normal. Do të ishte pikur i më gjami si i dalë. Po, ashtë. Këtu ashtë, Allah ishë përblevë, dhe me thonë për këtë. Kjo të regonë, dhe me thonë se keni qenë tha do më thonë që qëllimi i kretë kësaj muhabetet ligjeratës është se poenta edhe synimi i zbritjes e Kuranit, ashtu si kurse e thamë më herët, ashtu do më thonë për me kuptu Kuranit. Dhe efekti dhe e mira është atëherë kur ne kuptojmë Kuranit, jo vetëm kur e lexojmë. Për atëm edhe thashëm, se Zoti ka përmenë se Kurani është dritë, Kurani është mëshirë, Kurani është shërim, Kurani është... Mirë po, kretë këto janë të lidhura me kuptimin e Kuranit. Kretë këto janë të lidhura me kuptimin e Kuranit. Pra atët Allah në Kuran, li jetë dhe beru ajati. E kam zbitë Kuranin të bereqetëshëm që ju të meditoni dhe t'i kuptoni fjallë të Allah të zëllëgjë. Edhe forma dhe mënyra më mirë, dhe më thonë tash nuk mund të japëm një mosër që të kishte vlerë për çdo njeri, se domethënë kapacitetet edhe nivelet e njerëzve nuk janë të njëjta. Dikush është i shkolluar, dikush nuk është i shkolluar. Secili domethënë niset nga kapaciteti i vet. Dikush ka mundësi për shembull, edhe pse është i moshuar, ta mëson gjuhën arabe. Dikush për shembull nuk ka mundësi ta mëson gjuhën arabe, mirë po është në gjendje që ta lexon, ta mëson leximin e Kuranit në gjuhën arabe, mirë po edhe në të njëjtën kohë ti lexon përkthimet e ajeteve të Kuranit. Domethënë mënyrë reciproke mundohet domethënë të arrijë një qëllim domethënë të asaj që Allahu na drejtohet dhe na udhëzon. Allah shpëlef dhe ju zëvendësoj. Faleminderit.